Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Одлуката на Ѓорѓе Иванов да ги смени правилата на игра среде процес на конституирање на новата власт дополнително ја комплицира и онака комплицираната политичка состојба во земјава. За неизвестноста придонесуваат и амбивалентните пораки што ги испраќа лидерот на ДУИ Али Ахмети, кој од една страна вели дека поглавјето со ВМРО ДПМН е било завршено, од друга дека клучот не бил кај него, од трета дека за излез од кризата ни треба поширока политичка дебата пред се меѓу ВМРО ДПМН и СДСМ. Како понатаму во процесот? Знае ли ДУИ што со себе? Колку е искрен Ахмети кога вели дека нема да донесе одлука без меѓународната заедница? Што уште очекува да слушне лидерот на ДУИ од Вашингтон, Брисел и Берлин за да донесе одлука? Вечерва наш гостин е Талат Џафери, долгогодишен координатор на пратеничката група на ДУИ во парламентот, екс-министер за одбрана, дел од раководството на ДУИ. Кон крај ќе објавиме нова саботажа. Ве поканувам да бидете со 360 степени и да не гледате и по паузата. Се враќаме со емисијата 360 степени. Најави во генералната најава дека наш и ваш гостин вечерва е господин Талат Џафери, пратеник и во актуелниот состав на парламентот, реков долгогодишен координатор на пратеничката група на ДУИ, беше дел од владата, дел е од тесното раководство на партијата на Али Ахмети. Добро вечер, благодарам што сте со нас. Mirëmbrëma, kënaqësi është të jem bashkë me ju. Дали во оваа најава испуштам уште еден можен потенцијален квалификатив за вас? Дали може би вечерва имам честа да разговарам со идниот председател на Собранието на Република Македонија? Jo, ju nuk keni lëshuar asgjë përveç me ndërhyrjen e fundit, veç spekuloni me çështjet për të cilat edhe është spekuluar paraprakisht. Unë edhe paraprakisht e kam thënë që ai spekulim s'do mend se një nga shqiptarët ndoshta kësaj radhe, cili do që të jetë ai në Parlamentin e Republikës Maqedonisë, do të ketë atë mundësi që të jetë edhe i pari kryetar i Parlamentit të Republikës Maqedonisë, por në kontekstin e spekulimit le të mbetet edhe spekulim deri në vendim përfundimtar. Дали во фазата на преговори меѓу ВМРО, ДПМН и ДУИ, вам од ВМРО ви било ветено дека ќе бидете председател на Собранието? Përsëri kjo është çështje e spekulimit edhe e ndrimit të tezave. As ka nevojë dikush mu ose kujt do të qoftë deputeti shqiptar ti premton, sepse ajo nuk është kompetencë dhe mundësi e atyre që mund të premtojnë. Në veçanti, mu s'ka kush çka më premton personale, sepse nuk përfaqësoj personalitetin tim gjithsesi të vetveten aty ku jam, përfaqësoj qytetarët që më kanë votuar, përfaqësoj subjektin të cilit i takoj dhe normal që në të gjitha procedurat politike dhe institucionale ajo u takon si kompetencë liderëve të cilët i bëjnë bisedat për të arrit pajtueshmëri për vazhdimsinë e punës së parlamentit, të tjera dhe institucioneve tjera. Имам уште едно прашање во овој комплекс. Ако ви биде понудено да бидете председател на Собранието, дали се чувствувате компетентен да ја прифатите таа одговорност? Aspekti i ofertës nuk është aspekt që do të jetë i ofruar mu ose kujt do të qoftë individualisht. Ajo është aspekt oferte një shqiptari në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë dhe s'do mend që çdo njëri prej atyre paraprakisht për faktin që është deputet, parakushtet optimale paraprake i ka që të jetë i denjë për të përfaqësuar në mënyrën më të mirë në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë dhe për atë arsye unë nuk kam dilemë se cili do qoftë të jetë ai, do ta bën atë punë ashtu siç është parapa me rregullat në Republikën e Maqedonisë. Морам да ви кажам една работа. Ретко кој пратеник доаѓа со устав и со деловник на интервју. Вие сте можеби единствениот што го направил досега тоа. За мене е тоа уште една индикација за тоа дека тој дел од работата и во Собранието и пошироко во една парламентарна демократија ве интересира, а и близок ви е. Jo, Vasko, është hera e parë që takohemi në debat këtu dhe për atë arsye keni përshtypjen që është hera e parë që shihni dikën të jetë me kushtetutën ose rregulloret punës parlamentit. Fakt është që Unë kuptoj edhe aspektet politike të debatit politik, ku nuk ka nevojë njeri të ketë para vetes as ligjet përkatëse ose as normat përkatëse për të cilat debatohet, dhe debati politik është një, dhe çështja kur sendet duhet të sqarohen para publikut dhe para qytetarëve se siç janë të rregulluara dhe si janë të rregulluara dhe për të qenë i qartë me qytetarët dhe për të qenë konciz për procedurat dhe për normat që janë të rregulluara në aktet përkatëse, unë gjithnjë dhe në çdo një debat, edhe kur është debatuar çështje ligjore, edhe kur debatohen procedurat, të themi kushtetuese dhe parlamentare, gjithnjë para vetes kam dokumentet përkatëse për faktin që nuk du t'i interpretoj, por du t'i lexoj dhe t'i sqaroj ashtu siç janë të rregulluara, për faktin që ajo nuk është e drejtë e askujt individuale për të interpretuar ligj, sepse rregullat përcaktojnë të drejtën e Parlamentit si institucion për të dhënë interpretim autentik të normave ligjore, gjegjësisht Kushtetuta është akti i cili nuk interpretohet, por zbatohet dhe me Kushtetutë është përcaktuar i vetmi organ që mund të japë interpretim autentik të normës kushtetuese është gjyqi kushtetues dhe për këtë arsye, për mos me interpretu normën, unë gjithnjë atë e kam para vetes që normën ta lexoj dhe të zbatoj ashtu siç është e përcaktume, a gjitha kontekstet rreth asaj se si kuptohet norma e cila zbatohet, kompetencat janë përcaktume me aktet përkatëse të institucioneve që e kanë atë drejtë për ta interpretu. Ако му е дозволено на новинар, јас сакав комплимент да ви поделам, немав друга намера, но добро. А... Pa marrë parasysh, unë e kish e ndjeja që atë kompliment nëse ka qenë edhe kompliment, se nuk e mora për ofendim, por edhe sikur të jetë kompliment, unë doja ta sqaroj edhe para publikut pse unë e zbatoj, domethënë edhe e praktikoj këtë praktikë që kur të flas për çështje, të flas mbi bazë të asaj çka është e rregulluar me normë, e jo mbi bazë të asaj se si e kuptoj unë politikën dhe politikisht si kuptohet norma. Откако истекоа 20 дена на мандатарот Никола Груевски и ДУИ не донесе одлука која од петте опции што ги имаше на маса ќе ги прифати и практично Груевски не беше во можност да му предложи на собранието предлог состав на владата и предлог програма за работа на идната влада, се слушна мноштво изјави, но една ваша изјава, можам да кажам, остави голем впечаток, а тоа е поентата дека Иванов сега мандатот треба да му го даде на Зоран Заев. Дали и денеска, додека го правиме овој интервју, држите до таа ваша изјава? Siç thashë edhe paraprakisht, unë personalisht referohem normave në kuptimin e asaj çka është procedurale dhe referohem asaj çka është praktikë demokratike ndërkombëtare në kuptimin e asaj që Kushtetuta e Republikës së Maqedonisë nuk sanksionon variantet apo hipotezat, aspektet hipotetike të situatave të mundshme, për faktin që në vitin 91 kur është miratu Kushtetuta, mendoj, se ashtu nuk du të interpretoj mendimin e atyre që kanë qenë përpiluesit e Kushtetutës, ideja ka qenë që mos me lënë shprastira juridike të qasjes së interpretimit të Kushtetutës për faktin që koncepti është që Kushtetuta nuk interpretohet por zbatohet, kanë parapa rregullat strikte të asaj se si do të zbatohen çështjet e asaj që burojnë nga përcaktimet kushtetuese dhe kanë përcaktu që kompetencat të ndahen dhe Kushtetuta ka një premisë dhe ka një përcaktim që pushtetet, domethënë është ndarja e pushteteve të bëhet në ligjvënës, ekzekutiv dhe gjyqësor, me kompetenca të theksuara në ekzekutiv dhe marrëdhënie ndërkombëtare për kryetarin e shtetit. Dhe në këtë kuptim, Republika e Maqedonisë mes tjerash përcaktohet si demokraci parlamentare, e cila i ndan bën dhe përcaktimin e ndarjes pushteteve në atë që e përmenda paraprakisht, domethënë në ligjvënës, me kompetenca ligjvënëse të parlamentit dhe obligime ekzekutive, gjithsesi kompetenca ekzekutive të qeverisë, ku ka përcaktu mes tjerash edhe kompetencat e organeve shtetërore, në veçanti kompetencat e parlamentit, kryetarit shtetit qeverisë dhe gjyqësorit. Dhe mbi këtë aspekt, domethënë, bazohet e gjithë debati dhe gjithë qëndrimet e mia kundrejt asaj çka janë qëndrime politike. Në kuptimin Qëndrimet politike përpilohen në organet partiake dhe s'do mend që unë nuk kam dilemë për vendimet e organeve partiake, pjesë e të cilit edhe vetë jam, dhe politika për atë arsye është edhe arti i së mundshmes në disa prej nocioneve që definohet çka është politika, dhe në aspekt të zbatimit të përcaktimeve politike janë përshkruar rregullat në të cilat rregulla duhet të realizohet përcaktimi politik i cilido qoftë subjekti që është pjesëmarrës në jetën politike këtu në Republikën e Maqedonisë. Dhe mbi atë kontekst kam thënë dhe është e qartë dhe është e saktë që unë kam thënë se mbi praktikat e rregullume për mungesë të përshkrimit të Kushtetutës në rastet sikur që ka ndodhur tash, lihet hapësirë e interpretimit, gjegjësisht e zbatimit të praktikave demokratike parlamentare të demokracive të zhvillume në botë, dhe për atë arsye mendoj që mendoj në aspekt procedural, që simbas radhës është dasht nëse herën e parë që është bë tendenca për t'u bërë një shumicë, nuk ka arrit të bëhet, atëherë simbas gjasave të jetë i dyti me numrin e deputetëve, se nuk ka tjetër instrument se si të përcaktohet dhe si Ivanov ose kryetari i shtetit të zbaton gjegjësisht të shfrytëzon të drejtën e tij, kompetencën e tij kushtetuese përshkrume në nenin 84. Da, ne mislim дека dobro ве разбирам. Не само само сакам ова да ве прашам. Дали е ова sepse kushtetuta përcakton dy momente të rolit të kryetarit të shtetit këtu. Momenti i parë është i përshkruar në nenin 84 të Kushtetutës në paragrafin 1.1, që e përcakton si kompetent dhe kompetencë të kryetarit të shtetit që të përcakton mandatarin në Republikën e Maqedonisë. Dhe neni 90 nuk lejon që presidenti ta interpretue të drejtën e tij për të përcaktuar mandatarin, po e sanksionon dhe e obligon kryetarin e shtetit në çfarë procedure duhet ta respekton разговараме за ова, бидејќи Иванов во меѓувреме излезе со една изјава, но, но пред тоа едно меѓу прашање. Ова што го зборувате е став на Талат Џафери или став на ДУИ? Unë theksova shumë qartë që qasjet e mia personale janë qasje institucionale, gjegjësisht procedurale, se si janë të parashkrume procedurat. Sepse në politikë janë aspektet e qasjes politike të politikëbërjes janë çështje të marrëveshjeve dhe çështje politike që nuk përjashtohen. Dhe për atë arsye, them, qasja ime është qasje personale e imja për faktin se procedurat, nëse udhëheqemi me procedurat dhe me normën, janë çështje për të cilat Duhet me i sqaru procedurat kështu si janë. Dhe në aspekt procedural, kryetari i shtetit nuk mund ta interpreton normën e nenit 90, por duhet ta respekton, ta zbaton. Ai ka obligim, atë e ka obligim. Nenin 90 e ka obligim ta zbaton kryetari i shtetit, jo të drejtë të vepron. Për atë arsye ka dallim në Дали Дали Али Ахмети на средбата со Иванов му го кажа истото ова што вие сега овде го зборувате, дека по логиката на праксата по која што тргна и патот по кој тргна Иванов, дека мандатот сега треба да го добие следната партија? Unë nuk pretendoj që Ali Ahmeti duhet të jetë indikuar prej qasjeve të mia procedurale. Ali Ahmeti ka mandatin dhe ka autoritetin e plotë edhe nga unë personalisht, edhe nga kryesia, edhe nga struktura partiake, edhe nga mandatet që i ka fitu si fitues, si subjekt me 10 mandate, të zhvillon bisedat politike me këdo qoftë që është. Dhe unë nuk pretendoj as t'i imponoj Ali Ahmetit qëndrimet personale për ato që janë procedura, se zaten fundi i fundit në politikëbërje nuk është problem i Ali Ahmetit si kryetar partie, që ai t'i ketë parasysh gjitha procedurat, ai ka për kompetencë të bën vijat e trasha të vendimmarrjes politike, a zbatimi procedural, për atë arsye ne jemi deputet të Bashkimit Demokratik për Integrim dhe për atë arsye kemi kontinuitet në aspekt funksional të institucioneve shtetërore dhe jo rastësisht ka mbajt kontinuitet në përbërjen parlamentare, se me atë logjikë do të ishin ndru të gjithë deputetët dhe do lishte që Ali Ahmeti të mbajë llogari për procedurat. Për atë arsye Ali Ahmeti nuk duhet edhe nuk është i ngarkuar me atë qëndrime individuale për procedurat dhe nuk duhet të ngarkohet me procedurat dhe ai duhet të jetë i lehtësuar prej kësaj dhe është i lehtësuar, është i Rehatshëm për këtë punë. Изјава не беше до крај јасна во оваа смисла, рече бомбата била кај него, па му ја дал на Иванов, па сега се дополнуваше без фитил му ја дал и така натаму. Tendenca me prezentu Ali Ahmetin dhe Bashkimin Demokratik për Integrim si të paqartë, është tendencë e gabuar dhe unë do të kisha thënë që ajo është në pakon e propagandës që bëhet dhe që është bë në adresë propagandës negative në adresë të Bashkimit Demokratik për Integrim dhe tendenca po vazhdon të jetë që Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Ali Ahmeti në kontinuitet të jenë fajtorët kryesorë për situatat në Republikën e Maqedonisë dhe unë do të kisha thënë që ky pretendim i juaj që kështu ta vlerësoni paraqitjen e Ali Ahmetit nga mbas daljes nga kabineti i Ivanovit është vazhdimësi i asaj tendence. А, извинете, господине Xhaferi, не, јас немам намера никого лично да дисквалификувам. Господинот Ахмети е лидер на многу nuk mendova që është qasje e juaj personale për të diskredituar Ali Ahmetin, po tendencat e përgjithshme në Maqedoni kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë në atë drejtim që të anatemohet roli. А што е ставот на ДУИ на Али Ахмети во овој момент? Еве ако ние не Ali Ahmeti ishte shumë i qartë me thënien alegorike se çelësi gjegjësisht më i qartë bomba ka qenë në duart e tij dhe atë e ka transferuar në duart e Ivanovit. Само толку му рекол, ништо друго. Mjafton për atë publike që e ka thënë, në politikë bërje, kush nuk di të kupton politikën dhe porositë politike, është çështja aty që se kupton. Unë, struktura, shqiptarët në Republikën e Maqedonisë shumë qartë e kanë kuptu thënien e Ali Ahmetit që bomba është në duart e Ivanovit dhe kjo me një fjali unë tash në aspekt procedural e them po, bomba është në duart e atij dhe gjithë më varet se si do ta përdor ai atë bombë, a do ta përdor atë bombë që vendi t'i kthehet asaj çka duhet të jetë për t'u kthy në aspekt procedural, apo atë bombë ai do ta plas që me vendimet e mundshme të mëtutjeshme, për skaj atyne kapërcimeve të kompetencave të veta, të bëj edhe abrogimin e normave kushtetuese për faktin që, përsëri them, këto janë trajtimet e mia procedurale dhe çka mund të prodhojnë procedurat duke i apliku në atë formë normat kushtetuese dhe në atë mënyrë Ivanov vihet mbi parimin dhe abrogon fillimisht parimin e ndarjes së pushteteve dhe merr kompetenca për të cilat nuk i takojnë as me kushtetutë as me akte tjera ligjore dhe për këtë arsye them bomba Ali Ahmeti ka qenë shumë i qartë kur konstaton se bomba tani më është në duart e Ivanovit dhe ai duhet të reflekton se në çfarë forme dhe si do ta përdor atë bombë. Имаме една изјава на господин... A do të eksplodon ajo bombë apo do të ruhet në duart e tij? Tash çështja është më kështu konkrete, tash si do të interpretohet ajo punë. Имаме една изјава на господинот Иванов дека тој сега ќе чека некој да му докаже дека има мнозинство во парламентот за да го даде мандатот на представник на тоа мнозинство за тој да а, формира а, влада. Тогаш како понатаму во овој процес, господине Xhaferi, во кој што ДУИ има многу важна улога? Shif, Vasko, unë kur kam thënë para disa ditëve që Ivanov ka keqpërdorë se e shkel parimin kushtetues, deklarata e tij në kontekst të asaj që ai pret që dikush t'ia verifikojë shumicën, është edhe një vërtetim që ai po e abrogon kushtetutën dhe vihet mbi kushtetutën. Pa ajo çështje nuk është çështja ime si Talat dhe çështje e Bashkimit Demokratik për Integrim, për të thënë se ai ka përgjegjësi për atë punë, se ajo i takon. Unë nuk jam advokat as i kushtetutës, as jam advokat i shtetit, as jam advokat i Ivanovit, por në aspekt procedural, ajo çka është obligim, ai nuk ka të drejtë procedurale që ai të konstaton ose ai të insiston në atë punë, për faktin që nuk është kompetencë e përshkrume në nenin 84 si kompetenca ekskluzive të kryetarit shtetit mbi bazë të ndarjes. Едноставно тој не треба да бара докази и треба мандатот да му го даде на следниот. Ai nuk duhet, sipas meje të ketë në atë mënyrë implikative eksplicite të përzihet në atë çështje, mbi gjitha në mungesë të asaj çka është institucionale për faktin që parlamenti. është në fazën e konstituimit ose rrumbullaksimit konstituimit, mundet në aspekt jo formal të ketë një paragarancë, një farë mundësie që të jetë i sigurt që ai i radhës që është, sepse edhe në praktikat parlamentare, askush prej kryetarëve nëse nuk e kanë kompetencë eksplicite obligimin që dikush t'i verifikon se ka shumicën, por është çështje e bisedës dhe në ato biseda që i ka bë, ndoshta prej dikujt ka marrë edhe garancë se do të ketë apo nuk do të ketë shumicë. Dhe kjo e lë për mundësi që ai të radhës, prandaj thuhet edhe në atë që nuk është e përshkruar në nenin 90 se çka nëse ndodhën, është lënë mundësi që mbi praktikat e vendosura parlamentare në vend dhe në botën demokratike, kryetari i shtetit nëse i pari që ka marrë mandat nuk ka arrit të bëjë shumicë, të mundet të jep mundësinë të dytit që duhet ta shfrytëzon atë kohë sa ka për kohë, por mbi gjitha nuk do jetë, edhe pse është problem, mënyra e kushtëzimit në këtë formë, por çështjet tjera ka që ende po tregojnë se ai pretendon të përzihet dhe t'i merr kompetencat që nuk i takojnë. Është çështje formale se nuk i takojnë ato kompetenca. Në aspekt politik, si do veprue, është çështje e veprimit politik të tij, me ato qëllime që ai i sqaron dhe për mu nuk du unë të bëhem temë asaj që tash ta interpretoj Ivanovin çka ka pas në ide të bëhe, por mbi gjitha në aspekt procedural është ai që i përzien kompetencat dhe nuk është mirë ajo punë. Не сме го апсолвирале уште ова прашање, но ќе направиме уште една пауза па ќе продолжиме. Благодарам за сега. Ве поканувам да останете назад. Со господин Талат Џафери од ДУИ вечера во 360 степени разговараме за тоа како да се излезе од оваа ситуација во која што во моментот се наоѓа Република Македонија. Реков, не го апсолвиравме ово прашање што и како може да прави Иванов во оваа ситуација, особено од аспект на тоа дали ДУИ може некако да придонесе за да излеземе од оваа ситуација. Ако има иницијатива, се слуша дека има таква иницијатива, да се соберат подписи кои што би биле доставени до председателот Иванов како некаков доказ дека следниот, а тоа е господинот Заев, може да го добие мандатот, дали ДУИ би се потпишал на таква иницијатива? Po shifni, Bashkimi Demokratik për Integrim që para fillimit të procesit të ndarjes së mandateve, gjithsesi mandatarit, të përcaktimit mandatarit, ka qenë i qartë se nuk do të sjellë vendim me të cilin votuesit tanë, gjithsesi populli ynë këtu, shqiptarët më konkret, do të jenë të zhgënjyer. Dhe për mos me i zhgënjy, kemi thënë para fillimit të çdo hapi të mëtutjeshëm se organet partijake seriozisht do të merren me analizat në gjitha aspektet e çështjes që e tangon, domethënë këtë situatë këtu, dhe në variantin më të mirë të mundshëm që korrespondon me pritshmëritë e votuesve tanë, në atë drejtim ashtu edhe do të sillet. Edhe lideri e ka thënë paraprakisht, edhe e theksoi që Bashkimi Demokratik për Integrim në të njëjtën mënyrë pa mos ndryshu rregullat ose rregullat e lojës në trajtim të çështjes, në të njëjtën mënyrë do t'i qaset edhe kësaj mundësie për të zbatu atë debat dhe për ta çu atë debat në organet partijake deri në fund sikur që e kemi çu edhe paraprakisht. Dhe ne nuk ka nevojë të shpejtohemi për hapat përshpejtum për t'u deklaru në mënyrë në aspektin vetëm se deklarativ po ose jo këtij ose atij, por meritore dhe vendimtare do të jetë vlerësimi i organit partiak, gjithsesi i atyre që kanë bë dhe do të bëjnë debatin dhe të vazhdojnë të bëjnë debatin në parti, dhe nëse vlerësohet që ka argumente dhe arsye për të mbështet dhe për të verifiku dhe për të vërtetu çështjen se janë kriju kushte për të kriju shumicën që nuk është kriju. Janë çështje që ato do t'i interpreton dhe do t'i përcjell kryetari ose i autorizuar i kryetarit, domethënë zëdhënësi i partisë, dhe mbi këtë çështje unë vetëm mund të them që ne do të vazhdojmë me atë debat, a për konkluzat në kohë të duhur, në kohë të caktuar, domethënë që të mund të kontribuon për situatën, do të jenë të shprehura. Закажани состаноци некакви на телата на партијата? Nuk marr për kompetencë them a ka, s'ka, se nuk është kompetencë ime për të thirrë organet partijake, ka kryetar, ka sekretar të përgjithshëm. На некој состанок за кој што знаете? Për momentin, derisa jam në studio këtu, nuk ka ftesë, domethënë nuk ka thirrje, atë mundësi e ka kryetari gjegjësisht organet që në çdo moment, pa marrë parasysh kur të vlerëson se duhet me na thirr, nuk ka përkufizime kohore se a jemi në ditë, a jemi në mbrëmje, kur jemi, ne jemi të gatshëm edhe për atë arsye dhe nuk lëvizim nga vendbanimet tona dhe nuk jemi të larguar nga ajo situatë për të mund të mundësojmë që të jemi në afërsi të asaj që në çdo moment që na kërkojnë organet partiake dhe kryetari të jemi aty. Господин Ахмети синоќа изјави дека а, опцијата, варијантата, приказната со ВМРО ДПМН е а, затворена во оваа фаза. Дали за вас е така? Po për këtë fazë, kum thënë edhe paraprakisht, sepse akti i vendimmarrjes, domethënë nuk rezultoi me vendim se nuk kishte gatishmëri për t'u bë, për t'u deklaruar një shumicë dhe për këtë fazë, domethënë, ashtu siç e ka thënë edhe kryetari, domethënë ai nuk e ka thënë se veç se ka dashur me ka thënë, ka thënë si pasojë e atij debati që është bërë në parti dhe normal që qaj, qaj konstatim është, unë nuk kam ndryshe çka e ndryshoj ose çka e plotësoj atë qëndrim të liderit, përpos se thash edhe në fillim, që çdo qëndrim... Зашто ве прашувам? Затоа што теоретски оваа ситуација остава простор повторно ВМРО и ДУИ да направат мнозинство во парламентот. Затоа ве прашувам. Teoretikisht, teoretikisht dhe proceduralisht të gjitha opcionet që BDI ka thënë të pesë opcionet janë të mundshme dhe për atë arsye ne vazhdojmë të gjitha opcionet t'i sqarojmë, t'i pikësëpari mes veti t'i definojmë se çka është çka dhe kur t'i kemi se значи со ВМРО опцијата не е завршена. Kur t'i kemi në këtë fazë ka mbaru, është në këtë fazë. Mhm. Çka çfarë opcioni me e lanë tash në këtë fazë? Në politikë. Ама ако се сите пет опции, една од петте опции со ВМРО да одите. Nëse i referoheni politikëbërjes, në politikë ka një thënie që asnjëherë mos thuj asnjëherë, sepse është politikë. Nuk mund të jetë eksplicite e mbaru me një cikël ose e përmbyll me një çështje politike. Për atë arsye them, unë për vete kur deklarohem, deklarohem për aspektet politike që nuk mund me thanë se asnjëherë, asnjëherë, a aspektet procedurale lanë hapësirë për gjithçka. Pse janë procedura të cilat në fund me marrëveshje politike duhet të përmbyllen si procedura. Domethënë, nuk është çështja e interpretimit momental. Kjo është situata dhe kjo është zgjidhja. Në politikë, domethënë, ka gjithçka mundësi, për arsye se është politikë. Значи, јас пак ќе пак ќе констатирам дека не исклучувате дека е можно и ВМРО и ДУИ да. Unë thash që nuk e përjashtojmë. Unë thash, sikur që edhe ka thënë, edhe lideri mram, që për këtë fazë, ajo çështje është rrumbullaksu. Зошто не се договоривте со ВМРО ДПМН? Дали навистина само заради СЈО или сепак се договорија Ахмети и Груевски, а тоа на Ахмети не му помина во партијата? Unë nuk do të kisha thënë që nuk i ka kalua Ahmetit në parti. Unë do të kisha thënë që nuk janë rrumbullaksu gjitha aspektet e asaj çka është platforma gjithëshqiptare dhe për atë arsye në parti mendojmë që nuk ishin kriju argumentet gjitha, domethënë, nuk ishin zbatu gjitha argumentet për të dhënë mundësi që ne themi se po, kjo punë i përshë. Вие, Ахмет, имате изјави дека не сте се договориле заради СЈО. Mirë dhe është është një prej atyre që s'jemi pse s'ka kalu, domethënë, ajo punë është se nuk ka pas gatishmëri për atë çka është përcaktim, edhe partijak i joni, edhe përcaktim i platformës të nënshkruar nga gjithë subjektet politike shqiptare. Да. А тоа што како предлог платформа за работа на новата влада и договор меѓу ВМРО и ДУИ го добивте на маса пред председателството, за вас лично беше прифатливо? Si edhe njëherë? Propozim, Еве, да, propozim да, program dhe... Јас ви велам вака, дали предлог платформата, која што била преговарана во една фаза меѓу ВМРО и ДУИ, и сте ја добиле на маса, на председателството, како членови на председателството да ја видите, како потенцијален договор меѓу ВМРО и ДУИ, за вас лично била прифатлива? Po nëse mu më referohej personalisht, domethënë ka pas çështje të cilat nuk kanë korrespondu me atë çka është edhe platforma që është ofru, po edhe platforma çka është gjithëshqiptare, dhe për atë arsye edhe organi partiak, gjithësisht partia, ka vlerësu se një prej pikave të panegociueshme në kuptimin të panegociueshme jo që nuk bisedohet, por është dashtë të mirret garancë se a ka pajtueshmëri a s'ka pajtueshmëri, ka qenë dhe pika mes tjera, domethënë, pika e Prokurorisë Speciale, për dallim prej të cilës për pika tjera ka pas gatishmëri për t'u bë përparim në përcaktimin e arritjes së asaj pajtueshmërie të përbashkët, mirëpo për atë arsye dhe paraprakisht, domethënë, BDI ka përcaktu që pikat e panegociueshme për të mund të llogaritet që do ketë pajtueshmëri për program dhe përbërje qeveritare, janë pika të përcaktume jo me preferenca me këte apo me ate, po për cilin do qoftë që do të jetë bartës i bisedimeve apo i mandatit për ta bërë atë bisedë, të njëjtat rregulla vlejnë për të gjithë dhe për atë arsye them duhet me edhe do të vazhdojmë që t'i trajtojmë gjitha këto sende. Што беше решението што го договорила вашата работна група со ВМРО ДПМНЕ околу прашањето за јазикот? Unë për vete nuk them që ka pas grup pune për atë çështje, gjithsesi ajo ka qenë punë e bisedimeve drejtpërsëdrejta që i ka bë lideri dhe për atë arsye unë nuk kam qenë pjesëmarrës edhe nëse ka pas ashtu grupi që për mund të them të vlerësoj se cilët janë, për atë arsye them që atë që e ka deklaruar kryetari ka qenë për ne meritore për ta mbështet dhe ka qenë argument për të qenë përkrah. Го видовте нацрт законот за јазикот договорен? Mbi gjitha, shtash do, nuk do të ishte korekte të them që s'e kam pa, por nuk do të ishte korekte që ta komentoj përmbajtjen në këtë fazë. Ајде барем коментирајте, дали беше тоа прифатливо ниво на унапредување на употребата на албанскиот јазик во Македонија за вас? Kur do të shtroni pyetjen kështu, duhet me pas aspekt krahasues për oferta, nëse ka ofertë ndryshe. Ne e dim çka është optimale, gjithsesi çka është ideale për çështjen e gjuhës, domethënë aty nuk kemi dilemë, ajo është përcaktuar në platformë. A për ta komentu pajtueshmërinë dhe mospajtueshmërinë për atë që e potenconi, Me çdo kusht duhet të ketë aspekt krahasues për të mund të themi se a është niveli a s'është niveli që duhet të jetë. Se për të përcaktuar nivelin duhet me pas aspekt krahasues me çka me e krahasu. Сепак на маса имавте унапредена верзија на употребата на албанскиот јазик во Македонија. Unë tash nuk është korekte me e komentu. Për arsye të pozitave që janë për me la hapësinë që të debatohet për çështje tjera që duhet debatohen në vazhdimësi. Како се поставивте вие лично на таа дебата внатре во партијата? Председателот инсистира дека нема фракции во ДУИ, но мислам дека дури не е ни многу тешко без да се има инсајт од тоа што е дебата внатре во ДУИ, ако се споредуваат јавните изјави на дел од представниците кои што очигледно навиваа да се оди со ВМРО ДПМНЕ и дел на оние кои што беа отворено против таа опција, во ДУИ имаше жестока дебата. Unë nuk e ndaj këtë mendim që ju e trajtoni kështu, për faktin që keqpërdoret një metodologji e vendosur e punës së organeve partijake të Bashkimit Demokratik për Integrim, në kuptimin që në parti ka një demokraci të shtuar në kuptimin e asaj që pa kurrfarë pasoje, çdo një anëtar i kryesisë dhe organeve tjera partijake mund të lirshëm t'i shpreh mendimet dhe shqetësimet për aspektet se si i sheh personalisht argumentet pro et kontra për diçka, pa mos rrezikuar që dikush në organet partijake apo në parti do të identifikon si pjesë një frakcioni ose frakcioni tjetër. Dhe kjo le përshtypjen që përsëri them në tendencën e keqpërdorimit dhe spekulimeve që bëhen mediatike, të keqpërdoret fakti që ne lirshëm, zaten edhe unë këtu sot, jam lirshëm duke shpreh qëndrimet e mia personale dhe atë çka është përcaktim partiak dhe unë nuk vuaj prej asaj dhe nuk e kam shqetësimin se dikush mund të më identifikon. pro et kontra njërit apo tjetrit themi kushtimisht fraksion që ashtu i interpretoni lirinë e të folurit. Në këtë kuptim, me rëndësi është që në, B, në BDI, do të tregoj edhe për atë, në BDI, me rëndësi është që nuk ka preferencë me njërin apo me tjetrin. Personalisht, personalisht, para organit partiak, kam dhënë qëndrimet, argumentet, krahasuese me njërin apo tjetrin bllok të bisedimeve që bëhen, cilët duhet të jenë pikat mbi të cilat duhet të bazohet vendimi përfundimtar se duhet apo s'duhet me e bë. Dhe unë mendoj që nuk ka nevojë me përcaktu deri në fund me sqaru përcaktimin tim, për faktin që organi partiak, lideri ka mbështetje të plotë për atë punë dhe në organet brenda partisë, domethënë kam qenë i qartë për zanafillën dhe nevojën. Sa i përket të dy blloqeve, unë e kam thënë edhe në kryesi, po e them edhe tash. Unë për vete kam pas fatin, për dallim prej shumëve në parti që nuk e kanë pas atë mundësi, që edhe në legjislativ, edhe në ekzekutiv, të jem pjesëmarrës edhe me njërin bllok edhe me tjetrin bllok. Dhe unë nuk mund t'jap preferenca se ky është më i miri ose ky është më i keq. Unë jam përcaktu që detyrat e mia t'i kryj konform asaj çka janë kompetencat e mia, dhe unë besoj që nuk ka arrit të më pengon as njëri as tjetri, pa marrë parasysh perceptimeve që janë kriju. E tash perceptimet janë çështje për të cilat ne kemi mbajt llogari dhe mbajmë llogari, pse është bërë perceptim, cilat janë arsyet dhe duhet me identifiku gjitha aspektet që kanë bë perceptimet të jenë këto ose ato për njërën dhe për tjetrën palë. Për këtë arsye them, unë jam mbështetës i organit partiak dhe jam mbështetës i vendimeve të partisë dhe për atë punë nuk ka dallim. Preferenca se me këtë apo me atë nuk ka, se nuk nuk kam arsye dhe nuk kam nevojë të kem preferenca. Për kuptimin se Ama koga vaka zburuat personale them nuk kam arsye për me pas preferenca për këtë ose për atë, për faktin që në aspektin e aplikimit të pushtetit, qoftë ekzekutiv apo legjislativ, edhe me njërin edhe me tjetrin, e kum zbatu mbi rregullat të cilat janë vendosë dhe mbi marrëveshjet të cilat janë vendosë. Kështu që nuk ka preferenca për punë. Две работи. Кога вака зборувате, мислам дека се интересни да, како се вели, да ве предизвикам во прашање. Едната е, ако велите, албанците нема да бидат разочарани од одлуката што ќе ја донесеме. Албанците... Përsëri nuk do të jenë të dëshpëruar. Да, а албанците гласаа онака како што гласаа на овие избори. И второ, и второ... Atë e çmojmë mbi të gjitha që kemi arrit, da. që kemi arrit. Shi Vasko, Bashkimi Demokratik për Integrim. Edhe nëse do qetash edhe në aspektin personal, pa e... DUI pobedi në ovie izbori? Po. Kako? 10 mandate i kanë krahasim me gjithë subjektet tjera që kanë apliku për të kërku votat në bllokun shqiptar. Но има само една третина од гласовите на албанците. Çështje tjetër që është realiz qetësisht që ka dalë në pah ajo që e ka paralajmëruar Ali Ahmeti që me kohë edhe që para fushatës edhe para se të shpallen zgjedhjet e 2016-ës. Значи ДУИ е релативен победник кај албанците, не апсолутен. Nuk është absolut. Fitues, është fitues për faktin që në relacion me gjithë subjektet politike shqiptare që kanë garu ekskluziv në trupin votues shqiptar, në krahasim me gjithë ato, është fitues. Ако се споредите со претходните избори, од 153.000 гласа, сега на помалку од 90.000, од 20 пратеника, pa, сега на 10 пратеника. Дали сте победници? Në ato 153.000 vota dhe përfshi edhe votat që ka pas të themi PDSH, kur t'i bëni në një vend, dhe kur do të shihni se sa vota kanë shkuar në subjekte tjera, në aspekt politik ne jemi fitues, sepse fitimtari në politikë është ai që ka numrin e mandateve dhe jo numrin e votave, dhe në krahasim me çdo njërin prej subjekteve që kanë qenë pjesëmarrës aty, jemi fitues. Може да завршам мојата теза. Значи, реков, мислам дека два аспекта особено ги нагласуваат, а тоа е албанците нема да ги разочараме, а тие гласаа, велам како што гласаа и малку го дебатиравме тоа. А те чмоем се второ, и второ, постојано велите дека ви е многу важно што зборува меѓународната заедница, а убаво слушаме што зборува. Тогаш што ве спречува да ја донесете политичката одлука за тоа што ќе правите во овој политички момент? Ta sqaroj pse e çmojmë Spaku unë për vete pse e çmoj dhe BDI e çmon faktin që shqiptarët kanë pas mundësi të votojnë, ashtu si e kanë ndjejt. nevojën e tyre, sepse ne kemi qenë pjesëmarrës në disa procese zgjedhore, ku është dasht vullnetin e shqiptarëve në Maqedoni për të shpreh lirshëm mendimin e tyre në aktin e votimit, në kutinë e votimit, është dasht edhe me forcë ta ruajmë. Është dasht edhe me forcë ta sigurojmë. Дали ве потроши, дали ве потроши партнерството со ВМРО ДПМН? Unë nuk them që na ka harxhu partneriteti pun... Unë nuk them që na ka harxhu, unë them perceptimet që janë bë për çështje të caktume, kanë bë perceptim që gjithnjë dhe është praktik, asnjëherë nuk folet për punët e mira, edhe te shpia për fëmijët kur flasish, flasish për atë punë që i kanë bë gabim gjatë gjithë ditës ose që nuk i kanë bë mirë. Edhe sikur të kenë bë 10 punë të mira, një punë e kanë bë gabim gjatë ditës dhe e qortosh fëmijën për atë punë që e ka bë gabim, por nuk du nuk du nuk du ta minimizoj domethënë çështjen në kuptimin e asaj çka është perceptimi. Ne e kemi respektuar perceptimin e qytetarit. Ne si pjesë qeverie me gjitha aspektet kemi siguru që qytetari të jetë i lirë. Ne nuk e përçmojmë dhe nuk e përbuzim edhe faktin që një pjesë e trupit votues tonit ka votu në një subjekt që me prefiks ose me pretendim parimor i është drejtu elektoratit maqedonas, sepse ideja ka qenë që ne të vim në një fazë ku votuesi do të mund të jetë i lirë për atë çka e mendon. Dhe ne këtë punë brenda nesh e çmojmë dhe e vlerësojmë si e arritur e punës tonë. Disa Xhaferi, може ли да зборуваме за унапредување на колективните права на албанците без да имаме основата на основните човекови права а, загарантирана? Може ли, знаете, да зборуваме за унапредување на правото на употреба на албанскиот јазик, кој што е службен јазик во оваа земја, без при тоа да функционира елементарната слобода, владеењето на правото, да имаме елементарно функционални демократски институции? Некако ДУИ се губи во тој простор. Bashkimi Demokratik për Integrim nuk humbet në atë hapësirë, Vasko. Unë e kuptoj pretendimin që Знаете, господин Џафери, и јас и вие сме прво луѓе. Потоа вие сте албанец, јас сум македонец. На тоа на тоа пледирам. Kjo çështje në atë që në atë relacion mendoni, është edhe një argument plus. Pse unë me vete e kam edhe kushtetutën. Krejt kjo do të ishte në rregull si thue dhe si konstaton ti Vasko dhe si e propagojnë edhe subjektet politike të bllokut maqedonas në Republikën e Maqedonisë, se përparësi duhet t'u jepet çështjeve individuale, të drejtat dhe liritë e njeriut në kuptimin e asaj çka është Konventa Evropiane për të drejtat dhe liritë e njeriut ose minoriteteve. Не, ја не сум против колективните права на албанците, апсолутно тоа не сакам во старт, сакам да го да го расчистиме. Nuk thash që je kundër dhe nuk e përjetoj ashtu se je kundër, por për publikun që na ndëgjon, këtu është aspekti që kur ti drejtoheni masës me aspektet se ai duhet të jetë individualisht i barabartë që mund të fole, nuk e di ku, kudo, shqip, ai duhet të jetë i barabartë se duhet paguhet taksat, ai duhet të jetë i barabartë në liri dhe të drejtat e individit konform konventave. Perceptimi është tjetër, Vasko, këtu në aspekt politik. Edhe këtu është qasja politike e asaj që dallon të drejtat kolektive nga të drejtat individuale. Shqiptarët në Maqedoni nuk kanë problem me drejtat individuale, në kuptimin Нема проблем, господине Џафери. Në kuptimin Внимавајте, мислам дека në kuptimin individual, në perceptim të zbatimit, nëse i referoheni konventës, shqiptarët kanë problem me mos zbatimin e asaj drejte. Nëse i referoj konventës, ama unë nuk i referohem konventës për qëllime politike, sepse shqiptarët në Republikën e Maqedonisë, pa dasht që mos keq kuptohem se du dikend të diskriminoj ose të ofendoj. Nuk e kanë statusin. E njëjtë me turqit, me serbët në Maqedoni. Dhe nuk mund shqiptarët kolektivisht në Maqedoni t'i trajtoni me atë status. Përsëri them, e theksoj, pa dashtë që të keqkuptohem që dikush të më interpreton se bëj diskriminim. Zaten, mbi kërkesat tona kolektive, gjatë përpilimit të marrëveshjes së Ohrit 2001, ne, përfaqësuesit e shqiptarëve, shqiptarët, kanë qenë ata që kanë pranu definimet në formën e tillë që janë bë në marrëveshjet e Ohrit, për t'i impliku në përfitimet e të drejtave edhe të këtyre që i përmenda, bile edhe në preambull të Kushtetutës. Defekti këtu është te çështja e asaj që dikush merr të interpreton Kushtetutën e jo ta zbaton. Kushtetuta Republikën e Maqedonisë e përcakton ashtu si përcakton, si pronë e maqedonasve, shqiptarëve dhe atyre që i përcakton 5 komunitetet. Ај ќе ве викнам друг пат на оваа тема да разговараме. Суштествена е, јас се prandaj politikisht, да, да. Kërkesat kolektive prej kërkesave individuale dhe prej premtimeve individuale dallojnë. Dhe kjo çështje është për të cilën unë besoj që shqiptarët e kuptojnë shumë drejt. Понатаму во дебата имам свои аргументи, но edhe mu për atë arsye, mu për atë arsye, shqiptarët kanë pretenduar dhe kanë insistuar dhe për herë të parë, për herë të parë që duhet të theksohet, sot e tutje, subjektet politike në emër të shqiptarëve që kanë marrë obligim edhe në vazhdimësi për ciklet e më të tjeshme, t'i kenë për të përcaktuar në platformën e përbashkët ata pikësynime kolektive të shqiptarëve në Maqedoni, pa i cenu, pa i rreziku interesin e asaj çka është shumica ose çka është blloku maqedonas në Republikën e Maqedonisë, sepse platforma në thelb nuk parashef cungimin dhe rrezikimin e asaj çka është interesi i maqedonasve në Maqedoni. Platforma i ve vijat dhe drejtimet në të cilën do të duhet të lëvizin subjektet politike shqiptare sot e tutje që do të marrin pjesë në jetën politike këtu në emër shqiptarëve. Dhe kjo çështje, dhe kjo çështje nuk afirmohet, nuk prezentohet në mënyrën afirmative, po gjithnjë po gjindet në gjitha ato debate që bëhen me analistë të caktuar dhe në qarqe të caktuara, vetëm në konotacionin negativ për të mund të bën fushë të caktuar të mbajtshme për të kundërshtuar platformën. Дали за вас се прифатли, е прифатлива опцијата за нови брзи избори? Po çka do të prodhojmë? Ne tash një prej pesë opcioneve ka mbetë edhe ajo si debat të bëhet. Po çka do të prodhon është çështje për cilën duhet debatu. Ne kemi në debat edhe atë opcion. Përskaj opcionit të jemi opozitë, përskaj opcionit të jemi një qeveri politike të zgjerume. Më thënë, janë gjitha ato opcione që i ka referu kryetari i partisë. За вас, за вас, што мислите вие? Дали избори се опција за земјата? Për moment nuk sjellin kurrgjë. Значи мислите дека треба да се направат moment, сите напори да се направи влада? Po mbi gjitha unë mendoj që opcioni i fundit, jo rastësisht edhe është lënë opcioni i fundit që zgjedhjes, në fund. Më thënë, është një prej opcioneve që i trajton Bashkimi Demokratik për Integrim. Jo në kontekstin se për ne si subjekt a është a s'është kështu, por për konceptin, për aspektin e asaj çka është interesi i qytetarëve dhe çka është nevoja për stabilizim të shtetit për të mund institucionet të veprojnë Како ја разбирате синоќешната изјава на Ахмети дека за излез од кризата ни треба поширока дебата пред се меѓу ВМРО и СДСМ? Дали е тоа некаква најава дека можеби Ахмети сега ќе почне да ги тера процесите кон некаква широка влада? Po përderisa është opcion për qeveri politike të zgjerume, nuk mendoj që është gabim pretendimi dhe deklarimi i kryetarit Ahmeti se përpos bisedimeve të ngushta politike partiake që bëhen, ndoshta është një moment ku për disa çështje të platformës që kanë të bëjnë me integrimet, Зошто Ахмети не покажуваше ваква политичка сензитивност, например, пред 2-3 години, па да вели дека е навистина од суштествено значење ВМРО и СДСМ да отворат канали на комуникација, туку сега му текна? Шеф, nuk është korrekte ju me konstatu tash. Pse nuk e ka bë para 2 vjetësh, 4 vjetësh Ali Ahmeti? Ali Ahmeti këtë nismë dhe këtë iniciativë e ka bë shumë më herët, përfshi edhe në mënyrë publike pas zgjedhjeve të 2014-ës. Mirëpo, përfshi edhe këtë shpi informative, u kyçën gjithë mediumet në anatemimin e përcaktimit të Ali Ahmetit që duhet një debat më i zgjeruar për t'u dakordu për çështjet rrënjësore që kanë të bëjnë në interes të shtetit. Ali Ahmeti atë 2014 e shprehi edhe shprehimisht kur tha se çështjet e nevojave etnike për të cilat ka marrë 153.000 vota në krahasim për këtë nevojë të debatit më të zgjerum për të zgjedhë disa çështje që na bëhen pengesë në rrugën e integrimeve, mediumet dhe qarqe të caktume në Maqedoni në vend që atë përcaktim të Ali Ahmetit në aspektin pozitiv ta proklamojnë dhe ta propagojnë si qëndrim burrështetasit si Ali Ahmeti për implikimet dhe për të vënë interesin e qytetarëve dhe shtetit mbi atë çka ishte partiake dhe mos mendoni se Ali Ahmeti ka qenë naiv dhe nuk ka... Zašto сега пак проблемот е на некое друго место, а нека е ВМРО и ДУИ? Në kontekst të asaj që thuni pse Ali Ahmeti ose BDI më herët nuk e ka bë këtë qasje për një debat më zgjerum për çështjet që kanë të bëjnë me Ама ДУИ рече ги заборавам овие теми што ги пропагира во, пропа... во кампањата, одам на интеграциите да се фокусирам. И кој е резултатот од тоа? Konteksti është ky. Rezultati ishte që ai që pretendon se tash more mandatin si i radhës, nuk i pranoi zgjedhjet dhe doli shkoi prej parlamentit dhe 2 vjet u bë krizë politike për mos me hi atyne temave. И според вас, според вас немаше потоа аргументи дека тие избори навистина биле манипулирани? Shifëm, Vasko, unë nuk marr për të drejtë, konstatoj ka qenë i manipulum, s'ka qenë i manipulum. Ама има, për faktin, има, për faktin që води огромен предмет Титаник. Për faktin, të lutem, për faktin, edhe personalisht edhe si parti, thash edhe paraprakisht, ne kemi qenë të koncentruar që qytetarit tonë shqiptar t'i mundësojmë të mund të del në vend votim, të shprehë vullnetin e vet ashtu si e ndjen për ta shpreh. Dhe ne për atë punë jemi krenar që e kemi bë dhe që duhet të propagohet se votimi i 2016 është rezultati atij pretendimit tonë. Ne nuk kemi pas mandat dhe nuk kemi pas nevojë në kuptimin e ngushtë politik, që tash mos se do lihet hapësinë të keqkuptohen, që ne të merremi me atë status të votuesit maqedonas, i cili është përcaktuar paraprakisht për të votuar për dy blloqe maqedonas. Shifëm Vasko. Ne që merremi me politikë, po edhe ju që merremi me gazetari. E keni shumë të qartë se dalshmëria e trupit votues në njësinë zgjedhore numër 3 deri në ora 17 është konform dalshmërisë në gjithë territorin, relativisht, domethënë, për mezatare, korrespondon me mezataren e dalshmërisë, dhe prej orës 17 deri në ora 19, kur mbyllen kutitë e votimit, dalshmëria atje është 75%, dalshmëria në 5-she, në 6-she, në 1-sh, 2-sh, qenka 56%. Pat edhe fëmiu i vogël në xhep e di sepse blloqet politike maqedonase kanë bërë marrëveshje mes veti që për mos me fitu mandat Bujar Osmani në tresh. E ke parasysh? Çfarë thash në tresh? Зборувате за претходните изборни. Pa para të them, e pa para të them. E tash me impliku se ne jemi bashkëpjesëmarrës në një veprim të tillë, edhe trumpetojmë se dashmëria atje është 75%, dashmëria në 6 qenka 56%. Sa ishte dashmëria maksimale sot në këto zgjedhje 2016? Që është dashmëri maksimale në gjitha proceset votuese. Do të thënë, i vërteton tezën. Вие треба да проверите каде се албанците. Дали се овде, дали се надвор, дали овде овие што се овде се толку деморализирани и толку разочарани од партиите на албанците. Në kontekst të kësaj që ne duhet vërtetojmë ku janë shqiptarët, Ne e dimë ku janë shqiptarët edhe ne nuk pretendojmë se këtu përfaqësojmë dikend që është mjegull ose është Mars. Ne e dimë ku janë njerëzit. Po ku ishin maqedonasit sot që nuk ishte ajo dalshmëri krahasim me dalshmërinë e përgjithshme, në tresh edhe në katër. Pse s'ishte ajo dalshmëri e njëjta me 2014-ën? Prandaj, kur t'i trajtoni këto çështje, duhet me i trajtu në mënyrë inkluzive të të gjithë spektrit të votues, jo vetëm çka ndodhi me shqiptarët në Xhash dhe çka ndodhi me shqiptarët në Çair dhe Godagje. Jo VMRO, nuk them unë VMRO. Ama pse pse e kthejnë VMRO? SDSM se obedinile protiv DUI. VMRO dhe BDI, VMRO dhe BDI nuk kanë bashkërendit procesin zgjedhor në njësinë zgjedhore 3 dhe 4, për faktin që në 3 dhe 4 ne nuk kemi pas as edhe anëtar të vendvotimeve për vëzhgues dhe atë kemi važan segment ja se jo, soglasan kojšto treba da se rëndësishëm për faktin që në trupin votues lutem drugi pokrupni prašanja në trupin votues maqedonas në trupin votues maqedonas kjo çështje duhet të hapet në këtë formë sikur që mashtron mu problemin mhm. dhe të debatohet që ata njerëz atje që kanë dalë me dalshmëri 75%, a nga ana tjetër, gjithë mediumet trumbetojnë se u shpraz lindja e Maqedonisë, u shprazën njerëzit shkun Amerikë, Australi, Itali e Zvicër. Po kush ishin ata njerëz që votuan me 75% nëse është Dobro, ама тройка дава 20 пратеника, не дава 40, исто како шеска што дава 20. Ама Мислам да не да, да не мислат луѓето дека Jo, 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 nuk mendoj njerëzit e di njerëzit se ka 6 njësi zgjedhore që japin ka 20 deputetë. Da. Mirë, po dalshmëria në krahasim që bëhet masandej mediume se vlera e kësaj vote e këtij mandati është më i madh se vlera e mandatit në 6 ose në 5, pse? Se ka kanë dalë 77% e votuesve, a këtu kanë dalë 56% e votuesve. Nuk, nuk Но, është... Не, господин Џафер, јас за друго ви зборувам. Вие знаете СЈО зашто води а, истрага во рамките на Титаник. По... За тие велат целосна криминализација на изборниот процес во изминатите изборни циклуси. Така што вие се зборувате за еден сегмент, јас не велам дека тој не е важен да се анализира ако е така како што вие зборувате. Констатими... Но не може сега да замижувате пред другите околу личните карти, околу избирачкиот список, околу притисокот врз администрацијата. Unë të thash në fillim që është dasht. Unë dhe unë personalisht, kur folej për veten, dhe BDI si përgjithësi, përfshi gjithë ato individët në BDI, që me forcë e kanë rujt vullnetin e qytetarit në Republikën e Maqedonisë, me theks të veçantë qytetarit shqiptar. Për punën e letërnjoftimeve që flet, A e di Vasko ti që ne edhe fizikisht jemi marrë në punë brendshme në Kërçovë për të parandalu dhënien e letërnjoftimeve për zgjedhjet lokale? Kur kishin aq divergjenca për përcaktimet partitë e bllokut maqedonas, pse ku e gjetën argumentin për t'u bërë bashkë vetëm pse vetëm pse komunën duheshte me e marrë shqiptarët? И кај бевте да ги отворите овие прашања пред Po pse ku nuk jam çel, ku nuk jam çel, ku thuhet se s'i kemi çel në këtë punë, i kemi çel. Pse ne do mbajmë llogarinë? Po pse ne duhet mbajmë llogarinë? Ama shto e rezultatet të toa, gospodin Xhafer. Ne duhet mbajmë llogarinë e përgjegjësisë të njerëzve në VMRO edhe LSDM. Jo më vëlla ne mbajmë llogarinë e përgjegjësisë të njerëzve brenda subjektit tonë dhe kush që ka përgjegjësi atë ka thënë edhe lideri nëse ka përgjegjësi. Defektet janë në atë që institucionet kanë marrë përsipër disa çështje t'i trajtojnë edhe politikisht. Prokurorisë Speciale Publike, edhe si koordinator që kam qenë, edhe si deputet që kam votu, edhe si parti që kam marrë pjesë lideri në bisedime për themelimin, i janë dhënë kompetenca gjyqësore për të mund të mirret me çështje që është marrë dhe që duhet të mirret me ligjin. Dhe atë punë, jo që tash mbas zgjedhjeve, Prej momentit kur është themelu Prokuroria Speciale, në çdo debat që është bë, edhe këtu, edhe në shtëpia tjera mediumisht, qëndrimi im, edhe personal, por edhe në emër të BDI-së, ka qenë që ato kanë mbështetjen që t'i bëjnë punët. Por unë dhe BDI nuk mundet shkon në gjyqin penal në Shkup edhe. të imponon çka do bëhet, se nuk është kompetencë. Но имате инструменти политички да правите притисок за реформи, бидејќи вие знаете како е опишана државата во извештајот на Европската комисија, така? Киднапирана држава е Македонија, така? Kidnapirani institucije ima. Pse duhet të jetë përgjegjësi më e madhe e shqiptarëve? To je kvalifikacija. Shifën Vasko, pse duhet të jetë përgjegjësi më e madhe e shqiptarëve kidnapimi i shtetit se sa interes? Ja, zašto pa da begate od odgovornosti? Kush ikën prej përgjegjësie? S'kemi ikë prej përgjegjësie, por nuk kemi ne kompetencë që të shkojmë dhe të marrim në dorë. Imate politički instrumenti da pravite pritisak za reformi, za reformi. Vasko, instrumenti politik, nëse flasim politikisht, ne mund të debatojmë për aspekte që tash që ndodhin në praktikë. Politikisht është marrëveshje politike që themelohet. Za vas krivičniот суд е нормален суд во нормална демократска земја, тоа што го гледате како пракса од судот? Për mu i ka kompetencat dhe të zbatuje këte. Unë nuk shkoj që zbatoj këte. As gjyqit penal, as prokurorisë speciale, as për asnjënit institucion. Po, ai që e keqpërdor këtë do ta potencoj që ajo është e keqpërdor, sikur që e potencoj se edhe ai që thirret kryetar shteti e keqpërdor. Или а зошто сте тогаш сензитивни на монструм на Кумановскиот случај, а сега одговарате вака на ово прашање за кривичниот суд? Rastet që i përmendni tash, ne nuk jemi të ndjeshëm, ne jemi të ndjeshëm kundrejt keqpërdorimit të atyre rasteve për qëllime politike. Добро. А për faktin, për faktin, зошто на пример не ви е подеднакво скандалозно кога skandaloze është gjithçka që është në kundërshtim me normat ligjore. Në çfarë da. mënyre do? Кога на në çfarë mënyre дежурната судика и се грабаат од раце предметите и се даваат на друг судија. Çfarë doni sensibilitet të kallzoj unë, mos doni unë shkoj të mbroj atë atje. S'kam kompetencë. Mos doni BDI të shkon të mbron atje. S'ka kompetencë. Pse ajo gjykatëse që i merr Principijelno е, principijelno е, po, и за Монструм, и за Куманово, но и генерално за сите други проблеми во судството да се интересират. Principiele ka qenë që ne kemi ndajt shqetësimet e komunitetit ndërkombëtar me, me gjendjen në Maqedoni. Dhe s'do mend që ne kemi qenë në kontinuitet, në komunikim me ata. Dhe s'do mend që vazhdojmë të jemi në kontinuitet në vazhdim me ata në kuptimin Unioni Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse tendencat e qarqeve propagandistike janë kanë fillu me Sputnikat dhe pas Sputnikat, që ВМРО БД. И Ахмети е сега на возот качен во Москва подготвен. Тоа го видовте вчера. Ама kjo është spekulim dhe kjo është ajo. Не, руско МВР има соопштение поддршка за Груевски и Ахмети. Po kush e ndalon tash Ministrinë e Punëve të Jashtme të Kinës thu që ka mbështetje Ahmeti dhe Zaev. Ë? Pa a është ai komunitet ndërkombëtar ku ne pretendojmë? S'është. Përfshi bashkëpunimin që kemi me them konkretisht tash që e përmenda me Kinën, por nuk është përcaktim global i Maqedonisë së paku në aktet të cilat parlamenti i ka miratu në rezolutat, sepse rezolutat e parlamentit Maqedonisë, jo me ardhjen e VMRO-s dhe BDI-s sot, po që në themelim dhe që në vetësim, në pavarësim të shteti prej ish Jugosllavisë, rezoluta e parë që ka pru parlamenti është përcaktimi i parlamentit dhe qytetarëve dhe shtetasve të Maqedonisë për integrime euroatlantike së pari NATO dhe Union Evropian në veçanti. Dhe Јас немам спор со тоа, има има спор партнерот ваш долгогодишен во владата. Dhe në këtë kontekst, në aspekt kolektiv, shqiptarët në Maqedoni janë duke e përcjell përcaktimin dhe amanetin e rilindasve që për shqiptarët dielli lindën në perëndim, kjo është metaforë, se fizikisht dhe në aspekt të asaj çka është bota nuk është praktik që dielli të lind në perëndim, po lindën në lindje. Por, Ahmeti kade izlegu sonce? Por, për shqiptarët, da, da, për shqiptarët, Ahmeti kade, përfshi edhe Ahmeti, se Ahmeti nuk është tunguzianëc, është shqiptar është dhe përfaqëson vullnetin e shqiptarëve, dielli lind në perëndim. Që nga koha e Skënderbeut, e deri më sot, përcaktimet globale të funksionimit sistemit. Shqiptarët janë të përcaktuar për perëndim dhe për demokraci perëndimore. Ќе биде ќе биде ќе биде добро конечно и на дело да се покаже тоа. Pa, në kontekstin Maqedoni, Vasko, mund të minimizohet e punë në këtë formë që prezentohet. Në kontekstin Maqedoni, ai vullnet nuk varet vetëm se nga shqiptarët. Atë vullnet duhet ta ndajnë kolektivisht maqedonasit, pa marrë parasysh përcaktimet e klikave politike që përfaqësojnë Maqedoninë këtu. Dhe në këtë kontekst времето времето многу сме го пробили. Ај само уште едно две прашања за крај. Në këtë kontekst ta mbylli u për u përket qytetarëve maqedonas të përcaktojnë veten ku duan. Por duhet llogarisin që nëse kanë përcaktim ndryshe prej rezolutës që e kanë pru në parlament, atëherë duhet të dinë që kanë divergjencë shumë të madhe me vullnetin e shqiptarëve në aspekt kolektiv. Каде, го, каде го гледате излезот од оваа ситуација сега? Велите, не гледате брзи избори, што би направиле? Широка влада, не го чув до крај вашиот став, што мислите за тоа? За оваа, до оваа фаза велите Ne nuk kemi ardhur te faza për të biseduar për nuk kemi ardhur te faza për të trajtuar argumentet për variantin e qeverisë politike të zgjerume, për faktin që është si opcion i përgjithshëm brenda debatit në parti. Në radhë, simas gjasave, është debati për mundësinë që është kërku që dikush që të bue nëse bën shumicë të prezentue kërkesat ose ofertën çka ka, se duhet bëjë ofertë për atë çka është i gatshëm të pranon dhe të realizon prej platformës, duke i analizu edhe gjitha aspektet e asaj që është varianti, se ne nuk kemi ndalë ke ky variant për të debatu, varianti për qeveri politike të zgjerume, varianti për opozitë, edhe në fund mbetet edhe varianti për zgjedhje, por ajo është që vit me radhë, simbas radhës për të debatu. Ne nuk dumë të shkojmë në hapin e fundit, ose fjalën e fundit me e thanë fillim, që të është punë, është çështje për të mund të lejohet në relacion të barabartë, dhe me thënë mbi bazë të barabartë mund të bëhen bisedimet edhe me pjesën tjetër që duhet bëhen, të shteren, për nëse shteren dhe nëse ka pajtueshmëri të mundet të deklarohet që ka marrëveshje, nëse argumentet nuk janë të mjaftueshme për të thënë që ka marrëveshje, atëherë duhet me shku në hapin tjetër qeveria, simbas radhitjes është qeveria politike e zgjerume, e radhës është, edhe nëse atje nuk arrihet, e radhës është që të mbetemi opozitë, dhe në fund varianti që të shohim çka dhe çka do të bëhen dhe si do të sillemi nëse vin varianti i fundit. Nuk mund të them sot çka do të jetë vendimi ose rezultati i këtij atij debati që është hapur në parti. Добро, благодарам многу што вечера бевте дел од 360 степени. Faleminderit edhe juve. Сречко Поповски и саботажата се на ред да ги видиме. Кога една информација ќе биде пренесена како последна, што значи до тој момент најважна, само со цел да ги одржи во живот надежите и да предизвика подкревање на тонусот кај тие што ја очекуваат. Тогаш е разбирливо таа да стане предмет на автоанализа за тоа до каде е отидена работата. Уредничката на Сител објавува повеќе извори што се случува во преговорите ДУИ ВМРО ДПМН. Последната вест од политиката која што верувам дека ви интересира сите вас, ја пренесуваат албанските портали. Веста прво не е точна. А тоа е дека проширеното председателство на ДУИ донело одлука да влезе во коалиција со ВМРО ДПМН. Не е тоа вест на Сител, тоа е цитат од некој друг. Тоа е опасноста на интернет, лажењето. Откако лидерот Никола Груевски претходно ја прифатил платформата на ДУИ. Опасно е на интернет да верувате на информација, на телевизија не е. Овој сладок обид да се испере тоа што и баш некако не фаќа детергент и ја губи смислата кога на секое копче од далечинското. Една по друга се наредени телевизиите кои не би го имале оној свој препознатлив шарм, доколку извор на информациите не им се тие на кои воопшто не треба да им се верува. Интернетот не е проверена лажна информација најчесто. Порталот Курир објави ексклузивно видео со кое се тврди дека лидерот на СДСМ доцна синоќа се сретнал со специјалната обвинителка во незиниот дом во Скопје. Она што ја разликува телевизијата, што интернет не може да пружи тој авторитет, гаранција за информацијата и коментар. Интернет порталот Нетпрес открива дека финансиските извештаи на СДСМ за изборната кампања не се одвествуваат со реалните. Според порталот, СДСМ потрошила 4 пати повеќе од колку што пријавил. Не е тоа вест на Сител, тоа е цитат од некој друг. Тоа е опасноста на интернет, лажењето. Во тој микс на контролирани лаги и полувистини, еден од пиковите на лицемерието е тоа што на обвинителна клупа за наводно предавство на татковината и работа спротивно на државните интереси, се наоѓаат и оние кои што по природата на нештата и самите му имаат продадено душата на ѓаволот. Добре дојдовте на press24.mk. Тука парите не се штедат. Ние не ги судиме и не ги критикуваме различните гледишта. Не одредуваме кој е објективен, а кој не. Анализите покажуваат дека во операцијата која според голем број аналитичари е директно насочена против интересите на Македонија се потрошени стотици милиони долари. Прес 24 е портал кој што беше основан со поддршка и на Американската амбасада во земјава. Среќа што не се тие единствените што не бранат од непријателите, туку најчесто зад скриено, ама веќе и сосема отворено, врз основа на сопствениот пример, застануваат на страната на демократијата и на правдата. Па со јазикот на Груевски се огласуваат комсомолските усти на чуварите на македонштината од Москва. Реагираше и Руското министерство за надворешни работи. Според официјална Москва, политичката криза во земјава се влошува поради мешањето на, како што се наведува, западните земји. А тие западни земји е јасно дека сето тоа што го прават, го прават од пуста завист, не сакајќи да признаат својата немоќ кога ќе се соочат со нашето лидерство во сите сфери, особено во здравството, како најеклатантна референтна точка. Пример за некоја од скандинавските земји, баш имавме извештај дека за одреден репорт на кој што нас ни треба 10 минути да го креираме, нив им требаат месец дена за да дојдат до извештај од тие анализи. И на крајот, Што и како понатаму ќе можете да чуете од ексклузивен наш гости на вечерта, сепак Сител е централна телевизија со највлијателен ТВ дневник и обезбедивме гостин кој е највлијателен во својата струка, а тоа е Уставот. Уставот, за жал, не беше гостин на Сител. И да сакал да дојде, непристојно е за највисокиот државен акт да се појави извалка. А токму таков излезе од вилата, во која инаку тој треба да биде главниот домаќин. Благодарам што бевте со 360 степени вечерва. Повторно ќе се видиме в понеделник од 22:30. Пријатно.